Në të djathtë të ekranit jemi duke ndjekur një pjesë të ekspertëve të cilët kanë bërritur tek kryeministria, tek bulevardi dëshmorët e kombit dhe janë të drejtë për drejta pra pamje duke mbledhur prova rreth asaj se çfarë ka ndodhur gjatë mbrëmjes së sotme. Ata janë një grup ekspertësh të cilët siç shihet edhe përmes aparateve fotografike si në këtë moment për shembull, janë duke dokumentuar provat e asaj se çfarë ka mbetur pas molotovëve dhe gjithashtu pas përplasjeve që ndodhin midis protestuesve dhe policisë tek kryeministria godin e cila ka qenë gjatë mbrëmjes së sotme pra pjesa e parë ku janë mbledhur protestuesit bashkë me drejtuesit e Partisë Demokratike. Aty pati një përplasje midis protestuesve dhe policisë dhe më pas është hedhur molotov në drejtim të godinës. Në disa raste pati edhe pemë të cilat morën flak, por që u ndërhy menjëherë edhe nga ana e molotovëve të cilat ranë në tokë pra dhe krijonin flak të mëdha zjarri ndërhyej për të shuar, por siç duket kaq nuk është mjaftueshëm sepse aty kanë mbërritur edhe ekspertët përderisa tashmë zona përpara kryeministrisë është një vend ngjarje dhe ata siç e pam dhe dokumentuam edhe drejt për së drejti përmes objekteve të tyre janë duke fotografuar dhe duke mbledhur prova rreth asaj që ka ndodhur mbrëmjen e sotme, teksa në njoftimin e vetëm që policia ka dhënë deri në këtë momente zyrtarisht për të ngjarje thuhet se janë 10 efektiv policie të cilët kanë mbetur të dëmtuar si pasojë lëndëve pirotehnike dhe gjithashtu edhe e molotovit, teksa duket se protestuesit dhe drejtuesit e Partisë Demokratike janë tashmë tek pjesa përpara parlamentit, aty ku do të mbërrinë edhe protestues të tjerë dhe duket se është pikërisht një prej institucioneve që do të jetë në qendër të këtyre aksioneve të paktën nga ajo që kuptohet deri në këtë moment dhe gjatë kohës që po raportojmë së bashku dëgjohen edhe në këto pamje të drejtë për drejta thyrja e xhamave, janë tabelat e reklamave të cilat janë të vendosura dhe të shpërndara në të gjithë Tiranën, duket pra zhurma e tyre që thyhen nga ana e protestuesve dhe ka një kordon gati. Po Enken. Po këtë po thoja që tashmë policia është bërë gati, po hedh edhe duket se po hedh edhe gaz lociellës në drejtim të protestuesve por të mos lejuar që të afrohen edhe të hedhin molotov. Këtë herë policia ka paraprirë le të themi aksionin të qytetarëve duke hedhur molotov në drejtim të tyre para se një gjë e tillë të ndodhte, pra duke hedhur gaz lociellës para se një gjë e tillë pra të ndodhte duke hedhur molotov nga ana e protestuesve në momentin që protestuesit janë drejtuar hyrjes së kuvendit menjëherë forca e policisë janë futur në veprim duke shtyrë por edhe duke hedhur gaz lociellës për të ndarë pikërisht protestuesit dhe për të ndaluar ata pikërisht të hyrjen e kuvendit. Në këtë moment protestuesit kanë qëndruar në vend pasi dhe gazi nuk e lejon që ata të kalojnë edhe për të shmangur këtë kanë bërë mbrapsht të mund të quajmë kështu të aksionit të tyre. Në këto momente, si që shikojmë, vion të ketë tymle të themi tashmë në ambjendet para kuvendit. Ndërkohë, protestuesit nga ana tjetër vion të hedhin lëndë pirotehnike, pra kapsolla,